Ani zoti Shala lidhje më të fortë se sa kombësia që është shqiptare, nuk besoj se mund të kishte, domethënë në rastin konkret. Megjithatë, ajo që më doja të pyesja dhe ka interes, ju mendoni që është kontarja shqiptare që i josh këta futbollist apo është paknajësia e tyre me lënien pas dore në thonjza nga ana e Kosovës? Mos harrojmë që Daku ka shprehur paknajësi që nuk është grumbulluar edhe kur ka qenë kryegolshnues në Sloveni, por edhe në rastin konkret kemi disa futbollistë të Ballkanit, një skuadër që po bën historinë në Europë për të dytin edicion radhazi, dhe që jo rastisht janë lënë ndoshta në harrez nga përfaqësuesja e Kosovës. Vetëm Korenica është grumbulluar së fundi në Mosgaboj dhe të tjerë janë lënë jashtë grumbullimit. Ndoshta paknajësia e tyre ose është ajo që i shtyn të vetë ofrohen të Shqipëria? Mirë, tani po flas, fole për lidhjen. Lidhjen kombëtare askush nuk po e mohon. Unë po flas për një lloj lidhje që duhet të jetë në aspektin legal. Dhe zyrtarët e departamentit ligjor në Federatën Shqiptare të Futbollit e kanë shumë të qartë se për çfarë po flas. Sepse për të lidhjes emocionale, kombëtare apo çfarë do tjetër, të cilën besoj që ndjejnë të gjithë, pavarësisht se ne jemi në Kosovë, duhet të jemi të qartë edhe për aspektin legal. Dhe përmbledhjen se si këto çështje parashtrohen në FIFA. Mos harrojmë, kishte një lloj diskutimi goxha të madh edhe për Nedim Bajramin. Unë kam shumë qartë se si janë rregulluar ato dokumentacioni për Nedim Bajramin dhe si është fituar lënda e tij në kas. E kam shumë qartë këtë rast, por nuk dua të hyj më shumë detaje sepse kjo do të hapë tema shumë të thella dhe nuk jam shumë interesuar për të hapur tema të tilla të thella. Kurse për të kthyer tek pjesa që ju po flisni të lënë pas dore, për mua është nonsens dhe jashtëzakonisht e paqartë se si duhet dikush të përfitoj nga fakti që një futbollist akoma nuk ka luajtur me ekipin kombëtar të rendit prej të cilit ai është. Në këtë rast që do të hapte absolutisht një kuti të Pandorës edhe për shumë kombëtarë të tjera në Europë, mbase që futbollistët që nuk kanë luajtur akoma me ekipin e tyre kombëtar A, në një farë forme të merrnin rastin për të luajtur për shtetet të tjera. Unë e kam të qartë të them edhe një herë lidhjen kombëtare. Por unë po flas më pas edhe për fair play në përmjet dy federatave dhe për ndarjen, por derisa kemi dy ekipe kombëtare, por derisa kemi dy shtete, unë besoj fuqishëm që në ndarje tim duhet të ekzistoj. Nëse ne do të shkrihemi çdo një herë në një shtet, një federat të vetme, një ekip kombëtar të vetëm, atëherë gjithçka tjetër do të ishte e pavlerë. Mirë, për situatën aktuale duhet ta keni parasysh që ne po japim rast lojtarëve në një platformë edhe për të shantazhuar. Ata që janë të paknaqur tek ekipi i Kosovës pse nuk e kanë fituar rastin për të luajtur në momentin e caktuar, e shantazhojnë ekipin kombëtar të Kosovës me mundësinë për të luajtur te Shqipëria, sepse aktualisht Shqipëria është në formë shumë të mirë, për shumë afër kualifikimit në kampionatin evropian, dhe duket më prestigjioze për të luajtur për Shqipërinë. Por isha duke thënë që gjërat kanë ndryshuar në vitin 2018 pas 2016-s, dhe mbase edhe mund të ndryshojnë prap pas 2 ose 3 vitësh, ku le të themi do të jetë më në modë të luhet për Kosovën. Dhe çfarë do të ndodhte në atë rast që ne prapë të shfrytëzojmë këtë situatë, të shantazhonim me ti mundsonin futbollistëve të shantazhojnë ekipin kombëtar të Shqipërisë, duke i marrë futbollistët që luajnë për Kosovën pastaj. Unë besoj që kjo nuk shkon në të mirë të asnjërit prej ekipeve kombëtare, prandaj mendoj që është një dukuri e cila duhet të rishikohet edhe një herë dhe duhet të kemi një lloj vendimi që futbollistët e njërit shtet përfaqësohen në shtet dhe të tjerët përfaqësohen në shtet tjetër dhe kaq të thjeshtë është kjo punë. Zoti Shala, në DNA-n tuaj deri në këtë fazë ka pasur një komunikim institucional për këtë çështje mes dy federatave? Komunikim në formë zyrtare dhe institucional jo, por komunikime të formave të tjera patjetër që ka pasur. Dhe ju jeni të vendosur, nuk do të merrni asnjë nga lojtarët e kombëtarës së Shqipërisë, edhe nëse vetofrohen? Pra, më thatë që më herët ka pasur disa vetë ofrime, por i keni refuzuar, do të njoni të mbani këtë qëndrim, nëse kombëtarja shqiptare sërish do të marrë lojtarët tuaj, kombëtarja Shqipërisë. Të jemi sinqert, nuk besoj që tash në situatën aktuale në cilën ne jemi do të ketë shumë interes për futbollistët nga Shqipëria që të ofrohen për të luajtur për Kosovën. Por në vitet e kaluara, në vitet 2018-2019, po, ka pasur interesim dhe ne nuk kemi dashur të marrim. E kemi diskutuar në federatë dhe ka qenë një lloj qëndrimi i prerë dhe nuk ka pasur nevojë as për shumë diskutim. Futbollistët që janë nga Shqipëria, ne nuk i prekim sepse janë nga Shqipëria dhe do të luajnë për kombëtarin e Shqipërisë. Pavarësisht që në atë kohë kur ne ishim shumë afër kualifikimit në kampionatin evropian të vitit 2020, atraksioni për të luajtur për Kosovën ishte dukshëm më i madh. Por në atë situatë ne thjesht e kishim të qartë në kokën tonë se fokusi ynë do të duhet të jenë futbollistët kosovarë. Unë kam një lloj droje që duke garuar do të mbani këtë qëndrim edhe në vazhdim.
Pra, sigurisht, sot midis dy kombëtareve është më e preferuar ajo e Shqipërisë. Por nëse do të ndryshojë situata nesër, do të vijojë federata atje të mbajë të njëjtin qendrim? Para se përgjigjem këtë, dua të them që kam një lloj droje që duke garuar ndërmjet nesh, ne nuk po jemi shumë të koncentruar për të ruajtur futbollistët, qoftë ne futbollistët nga Kosova, qoftë Shqipëria, futbollistët nga Shqipëria, dhe t'i marrim ata që të luajnë për ekipet respektive, duke i humbur ata për vendet e treta, Zvicrën, Gjermaninë, Greqinë apo çfarë do vendi tjetër. Duke garuar me njëra tjetrën, mbase po jemi shumë të fokusuar në këtë lloj gare ndërmjet nesh dhe po harrojmë në një farë forme të garojmë qoftë me Greqinë, qoftë me Zvicrën, qoftë me Gjermaninë, qoftë me këtë tjetër. Kurse për pyetjen në cilën ju sapo e shtruat, mendoj që ky është një lloj diskutimi që do duhet të diskutohet prapë sërish nga instancat pak më të larta të federatës sonë për të pasur një vendim, dhe në këtë moment nuk mund të flas për një vendim të tillë definitiv akoma. Ky vendim ka qenë deri më tash, mirë po për të ardhmen besoj se do duhet të rishikohet nga instancat më të larta të federatës së futbollit të Kosovës. Rikthehemi